Përshëndetje dhe për juve në studio Arben dhe për gjithë shikuesit e Kanal 10. Aktualisht jemi këtu në rrugën në fshatin Malishev të Gjilanit, ku banorët po thonë se po kanë probleme me mos asfaltimin e një rruge. E kjo si pas të të është që 10 vite, ku ata thonë se kjo është një proces gjyqësor, dire sa shirë këtu më vonë do të shikojmë të që është një rrugë asfaltuar, të cilën thonë se banorët e kanë asfaltuar në mënyrë vetanake, por ndërkaq për rrugën që tashmë kemi ardhur për të raportuar, nuk kanë guxuar do të ndërmarrin asgjë. Për më shumë pja ka lejë fjallën vetë zotriut. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, mirë se ne arë në fshatin tonë dhe e keni trajtuar këtë problem. Ky problem daton prej vitit 2010, ku si rezultat e një projektit që është realizuar me përfundimin e disa rrugëve të asfaltuar, kjo rrugë ka mbetur pa asfaltuar. Dikun është me gjatësi 2 km e gjysë, e cila është arterje kryesore, mund ta quaj ashtu, që e lidh fshatin Malishev, komunën e Gjilanit, përmes fshatit Verbis me magistralën e Gjilan Bujanovc. Kjo rrugë shpeshherë përdoret edhe si kur se rrugë qarkora apo unazë e qytetit, kur në rrugën magistrale Gjilan Malishe, Gjilan Bujanovc përdoret ose blokohet ose përshkaqet e tjera. Me plot të drejt, këta banorë këtu e kanë shprekit gatishmëri. Na sot përshohemi në kushtet e tashme, por sigurisht që po të ishte vera dhe të shihni banorët e kësaj lagje, nxënësit e kësaj lagje, i këtyre të dy lagjeve, se në çfarë kushte udhtojnë dhe vinë në Malishev, atëherë është tmerr. Prej vitit 2010, gjykata mos me mundën me zgjidh një kontest që është mes komunës, kryetarit të atëhershëm dhe kësaj rruge, është përbes për neve nuk ka kuptim. Si banor që jemi të, edhe unë si përfaqësues që jam i këtu në banorëve. Unë mund t'ju them se si pasojë e kësaj rruge që nuk po guxojmë të prekmin të nga gjykata, atëherë këtu të dy lagjet kanë mbetur edhe pa kanalizim. Sepse ne jemi adresuar gjithmonë komunës, ku e kina gjithë një vëllënës shumë të mirë të kryetarit Haziri, edhe të nën kryetarit Ismaili, i cili besoni që 2-3 herë ka dole ka vizituar këtë problem, e kina trajtu, por përshka këtë gjukatës, na nuk përguzojmi me ndërmarë diçka në tëmë. Është absurde e njëta rrugë, njëtën procedurë gjysore, ka qenën edhe asfaltimi rrugës Kosoq e Ipër. Dhe atje, gjykata merr vendim për ndërprerjen e kontratës të operatorit dhe lejo komunën me shtruar në asfalt, kurse këtu nuk ndërmerr kur gja. Na do të në vijim, si kryetari i këshillit që jam, unë do të marr hapa që do të kërkoj ndihmë edhe nga avokati i popullit për këtë çështje, sepse trajtimi i këtyre dy lagjeve, i këtyre njerëzve dhe i këtyre banorëve, po posaçërisht i nxënësve, është merr mos trajtohet për 10 vite. Na kërkojmë shpjegim nga gjykata, duke mos ndërhyrë në procese gjyqësore, por na kërkojmë nga gjykata, nga hetuesi, nga prokuroria, që të vinë dhe ta faktojnë gjendjen e rrugës. Pastaj t'ja zgjidhin durrët komunës që komuna të mirët me asfaltimin e kësaj rrugë, sepse vërtet është arterje kryesore disa fshatra që lidhët me magistralën Gjilan Bujanovc. A keni qenë ju vetë në gjykatë për me patë dhe qëfar ju kanë thënë nëse keni qenë? Nuk kam qenë në gjykatë. Gjykata u tërheken, si që i kemi na informacione në banorë këtu, gjykata zhvillohet në pej, nuk zhvillohet këtu, ndaj ish kryetarit të komunës, dhe si pasoj asnjë informacion nuk e kemi. Barën spakut në jep shpjegime se përshka nuk asfaltohet kërë rrugë. Ndërka që cire ka qenë përgjigje zyrtare komunale, kanë shprega dishmërim për me ndërri, për me regullu këtë rrugë, apo qëfar? Po, unë këmë biseduar zdisa herë me kryetarin Haziri dhe jëmë minë njës, po ashtu edhe me nën kryetarin Arbër Ismailin, i cili gjdo herë ka vizituar, sa herë këmë trokit në derën e tina, ka dorë dhe ka vizituar këtë rrugë, këtë problem, dhe ata janë të gatshëm janë që të ndërmarin gjitha mosat, por pikës pari duhet gjykata t'ja liroj durët komunës
që ata tani të veprojnë këtu. Unë ju thash edhe më herë, si pasoj e gjithë kësojna, këtu dy logje kanë mbetën edhe pa kanalizim. E kemi projektin e detajizum. Po çka është më e keq që këtu? Gjithë sa banorë që i kemi këtu afër, kanë puste që i përdorin për ujë të pishëm. Dhe këta banorë, ku do të aqojnë kanalizimi? Do të shkaktohen probleme edhe më të mëdha. Unë kisha lutën që gjykata të delë në vendin e ngjarjes, ta sheh problemin, unë jam i gatshëm çdo kohë që të vi me ta dhe t'ju ndihmoj dhe ta shohimi bashkarisht atë çka mujmi të ndërmojmë, të asfaltohet kjo rrugë nga komuna dhe të ndërpritet këtu e kjo që 10 vite mos të shrohet për mendimin tim nuk ka kuptim. Ndërka që a ka qenë do një projekt apo si ka qenë puna që ka ndërhy gjykata për me ndalu dhe të ndërtimin e saj? Kanë qenë projekte për me ndërtu e pas ta e ndalu apo a më të nasharon e si ka qenë? Po, unë si pas informatat që kam dhe që e kom zirën atje në komunë, në vitin 2010 janë dikon 14.64 km për të asfaltuar, na për logje, edhe ku figuron edhe kjo rrugë. Dhe tani, gjitha këtu tjerat janë reguluar, për posë kësaj rrugë që ka metën dhe nuk ka spjegimi kur. Kjo rrugë është dikon 2 km e gjysë. Arta, nëse po më dëgjon? Zotri, diçka tjetër do të këto sopra fërsisht sa banor janë në këtë lagje, në këtë pjesë? Këtë lagjet dikon figurojnë rrëth 1.000 banorë. Sepse fshati Malishev njëhet si fshati më i popullerum në komunën e Gjilonit. Arta? Edhe frekuentim do të të ka çdo ditë këto, apo? Po, këtu ka frekuentime të lloj-llojshme. Unë ju thash edhe më herët që kjo rrugë përdoret shumë herë edhe si unoz, pasi që kur të kemë probleme në magistralën Gjilan, Bianos, atëherë kjo përdoret si rrugë dytësore. Kështu që mund të them që është një ndër arterjet kryesore të komunës së Gjilonit për ta lidhur edhe për ta përdorur si rrugë unazore këtë projekt që ka mbetur çka 10 vite. Arta, apo më dëgjon? Faleminderit të bimë. Nuk e di nëse po më dëgjon Arta. Po Arben, po Arben. Nëse mund të më dëgjoj. Po. Zoti Malishi. Po Arben. Ata përshëndetje i ndërum. Fillimisht për korrekcionin jeni përfaqësues i fshatit, apo edhe jeni pjesë e LDK-s? Po. Po. E partia që është në pushtet, apo? Unë i përfaqësoj Malishivën. I përfaqësoj qytetarët. Okej, po. Edhe nuk jam pjesë e asnjë partije. Okej, më tregoj që si është kontesti aty në gjykatë, kush ka pretendime, pëse s'po bëhet? Pretendime që shikimi na si banor që janë, aty janë pretendime që ish pushteti i kalum, kryetari, ka qenën, ka shku në proces gjysor për shkak të këtij procesi. Nuk kemi spjegime matutjeshme për shkak të cili është kryetari, Qemal Mustafa apo? Cili është kryetari, Qemal Mustafa? Po. Çka ka ndodhur me Qemal Mustafën? Është pronë e tij apo çka? Ka gabuar në procedurë? Po, procedura është në proces gjyqësor. Na sa kemi informacione, ky proces gjyqësor është duke u zhvilluar në Pej. Nuk është duke u zhvilluar në Gjilan, po është duke u zhvilluar në Pej. Dhe për këtë, për 10 vite, një gjykat, mos ta zgjidhë një kontest gjyqësor, është për neve papranueshme. Dhe unë, si që theksova, zoti Arben, unë jam duke i përgatitur dokumentacionin dhe do të lypi ndihmë edhe nga avokati i popullit për zgjidhjen e këtij problemi. Pse nuk po vendos gjykata? Çka është problemi? Edhe njëherë po më intereson kush çka po pretendon aty. Është pronë dikujt, çka është problemi? Jo, nuk ka asnjë lloj prone apo problemi. Vetëm se neve banorve na kemi dyshime që po përdoret për çështje politike, a fakturën pe paguim ne qytetarë pe paguim. A kjo është duke u përdorur
nasi qushikimi i informacionit kjo është duke përdorë për çështje politike.